Këto pamje të mrekullueshme vijnë nga eklipsi diellor në lindjen e mesme që ishte i dukshëm në Riad, Kuwait dhe Bahrain. Në shumë vende në Azi u pa qartë eklipsi diellor, hëna futet mes diellit dhe tokës nuk e mbulon tërësisht diellin, por lënë një unazë ndriçuese. Fenomeni njihet si unaza e zjarrit.